إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد فلندروم الله نلرسوم صلوات ذا سلامة يدرقون بيغمبير التون محمد عليه الصلاة والسلام فاميليا ذا شوق بتي وجيث أتيرة كان پسو ذا پسوين ممرسي ديرين رنجالي لذر داشور جماتلي سد إن شاء الله تعالى دو تترايتوم يتيم që është shumë e rëndësishme për fenë tonë, për dinin tonë, e ajo këtë bëj me pasojat e gjunaheve tona që ne i veprojmë çdo ditë. Çdo njeri, çdo besimtar është i thirrur nga ana Allahut mallënum dhe nga pejgamberi i tij Muhammedi alayhi salatu wassalam që të ruhet nga gjunahet. Edhe pse esenca e çdo njeriu është që mos të jetë i pagabushëm, nga sa Allahu e ka kriju të tillë. Mirë po nëse ndodhë që të na mashtroj vetja jonë dhe intrigat e shejtanit që ne të bimë mëkat, atër njeriu e ka për obligim që të shpejtojnë pendim, nga se zemra e ti mund të anohet nga mëkatet dhe kështu të jetë prej atyre që Allahu i manum i shpal të humbur në këtë botë dhe në botën tjetër. Pra çdo njeri ka me ranë më katë. Mi po më i miri prej tyre është ai cili pendohet, si që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, kullu ibni adama khata wa khayru al-khata'in tawwabun. Ka thonë çdo biri i Ademit është gjunaçar. Mi po më i miri prej këtyre gjunaçarëve është ai cili pendohet dhe kthehet te Zoti i Mallnum duke kërkuar falje prej tij, që mi a falë gjunahët dhe mëkatët që i ka bon. Dëmë që shkaktojnë mëkatët janë shumë të vlazni. Mi pone, insha Allahu Ta'ala, do të cekim vetëm disa prej tyre, në mënyrë shumë të shkurë, që me e kuptu rëzikun që vje prej tyre. Nga se çdo problem që ne sot e përjetojmë, çdo trazir që ne sot e përjetojmë, dhe çdo të lashet, qoftë familjet tonën, qoftë shoqëri, ta dim gjithë se është si rezultat i mëkateve tona që ne i bëjmë natën dhe ditën. Dhe këtë është rezultat i punës dorës tonë që ne e bëjmë kundërshtim me ata që Allahu i mallnum ka urdhënuar. Për këta Allahu i mallnum ka thonë Kur'an, dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Ka thonë Allahu i mallnum këtë ajet, janë shfaq trazirat në tokë dhe në detë si rezultat i asaj që kanë punu njerëzit. Jo pse Allahu donë me pas njerëzit probleme, mi po si rezultat i mëkateve tyre dhe punve tyre jo të ligjme që i kanë ba, Allahu pasta i ka sprovu ata për shkak të veprave tyre. Për këta pra do të jemi shumë të kujdesshëm në ata që e veprojmë, nga se mëkatet e tona e rizikojnë armërin tonë në vlazni. Qoftë ardhmërinë këtë botë, qoftë ardhmërinë e vërtetë në botën tjetër kur dalmi para Allahut mallnum. Pika e parë është se mëkatet e ndalojnë njeriu nga dituria e fesë. Dhe kjo është shumë e rrezikshme. Nga se kur njeriu nuk ka diturinë fe, nuk e njeh Zotin e tij, nuk e njeh pejgamberin e tij, nuk i njeh krijesat e tij, ma dje nuk e një as vetë vetën. Ka se kur njeri ju më katën, Allahu e heq nga aj dritën e diturisë që e ka gjithë njonin zemrën e ti. Ka se më katët e rësojnë zemrën. Dhe kështu drita e ti e dijes që është, e rësohët. Dhe ma nuk e një Zotin e ti. Imam Shafiu, Allah e më shiroft, ka shku të Imam Maliku me mësu. Nga se Imam Shafiu ka qenë nxënës i Imam Malikut. Dhe kur ka lexu para Imam Malikut, dhe Imam Shafiu e ka pa mençurinë e tina, e ka pa diturinë e tina,
është çudit me Imam Malikun. Atëheri ka thonë një fjalë që sot shkruhet në për librat e fesë dhe për cjellet gjeneras mas gjenerate. Thot, unë pësho se Allahu i ka hedhë zemrës ta në drit. Atëherë thot, ruje këtë drit dhe mos e humba ta me rësiren e gjunahët. Pra gjunahët që ne i bëjmë janë rezultat që neve më në largu pe i Zotit to në vlazni. Dhe kështu dit pas dite e shuin dritën e ditunis në zemrën tonë. Dhe kështu largohemi pe i ditunis fetare dhe zemra nxinjet plotësisht. Dhe kështu nuk njihet Zoti pe njerëzve. Wallahi, nëse nalmi edhe meditojmë, pse sot njerëzit janë larg Zotit tyre? Nga se nuk i kushtojnë rëndësi diturisë fetare. Po nismi nga çdo familje, cilin nga ne sot ulët mbrëmje me fëmijët e tij, edhe i tregon për fenë që e ka. Cili prej neve e ban një gjatë tillë? Cili prej neve sot e merr fëmin e tij dhe i sqaron çka do të thotë me besu në Zot? Çka do të thotë fjala pejgamber? Çka do të thotë fjala me lajke? Çka do të thotë fjala libra të shpallura? Çka do të thotë fjala dita e gjykimit? Çka do të thotë fjala caktimi i Zotit? Cili prej neve e bën një gjatë tillë me fëmijët e tij në mbrëmje? Apo më shumë neve na interesojnë serialet apo lojtë e futbollit? Apo gjona tjera të kota me cilat sot ne e qojmë kohë në vlazni. Dine se ky largim nga dituria fetare është si rezultat i gjunaheve tona, që na i kanë ersu zemrat dhe ma nuk shpreja jo zemër interesim për me njovë Zotin e vetë. Kjo një rand që sot mbretron të ne, me gjithë përparimin shkencë, është si rezultati i gjunaheve tona. Njerëzit mendojnë se s'ka nevoj me umsu për fe. Ka nevoj. Ma dje është stubi ose shtylla kryesore që e man njeriun këtë botë o vlazni. Për këta, çdo njani pej neve do të me pas parasysh këtë pikë. Në mënyrë që mos tjetë prej këtyre që zemra ju ka ersu nga gjunahat dhe nuk ka dritë fesë në tanë. Pra çdo njëri prej neve ka obligim me mësu vetë për këtë din, për këtë fe, dhe me mësu fëmit e ti në këtë fe, nga si kjo i kthehet me të mirë vetë prindrit, si ndaj vetës, si ndaj fëmive të ti. Kjo pra ishte e para. E dyta, si shkak i mëkateve tona, në vështirësohen punë këtë dynja o vlazni. Mos flasim për botën tjetër, për dynjën tjetër, ahiretë. Çdo mëkat që ne e bëjmë dhe pasojat e tij vijnë pastaj në vështirësitë e punëve tona, krejt është rezultat i mosbindjes tonë ndaj Zotit. Nga sa ata që janë bindur në Zotin, ata që e kanë frikë Zotin, Allahu ka treguar se i leton punët e tyre. Për këtë Allahu ka thënë: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." E sa u përket të Zotit atyre që e kanë frikë Allahun, Allahu bën që punët e tyre të lehtohen. Pra vështërsitë që i gjanë dynjat, ja vleton Allahu i manum. Ma dje ka thonë me një ajet tjetër, wa me jetë të qillahe je gjallahu më khrëgjë. E gjdo kush që e ka frikë Allahun, Allahu ka me abonë zgjidhje në ati personin momentin që ka vështërsi. Pra i cili ka frikë Zotin, dhe largohet me katër, Allahu ka me aletu punët e ti në këtë botë. Dhe si rezultat që ka me aletu punët këtë botë dhe këtë ka me qenë besimtari dhe vëqëm, do t'i letohen punët detyrimisht edhe në botën tjetër, si rezultat i veprës ti në të mirë që ka bënë këtë dynja. Po Allahu na rujt nëse është prej atyre që nuk nje Zot dhe me katët e vi njëna pas tjetërës, atëherë do t'i vështirësohen punët në këtë botë, Allahu na rujt, dhe në botën tjetër do t'jetë prej atyre të humbërve, Allahu na rujt. Për këta tregohet për Fudejli ibn Iyadit, Allah e mëshiroft, një njeri shumë i madh i historisë islame, thot, unë i bëjmë mëkat ndë njëherë Zotit, do t'binë mëkat ndë njëherë ndaj Zotit, dhe këtët e gjenë sjelljet e gomarit tim,
dhe robit tim. Dhe si pasoj e këti gjunaj, thët une që kumron ta, Allahu ban që kafsha ime mësillet mirë me mu. Ban që robi mësillet mirë me mu. Thët këta une kum vrejt në kafshën tem. Dhe problemet që ka pas me kafshën e ti, i ka logaritë si rezultat i gjunahëv që i ka bënda i Zotë. Për këta të gjenë probleme në gjdo dit, do të mundon me mendu ka janë këto probleme. Do shra, si janë rëthanat me ardhaj problem heq, mirë për ne e gjenë mesin tonë. Për qëfar arsye? Vëllaj si rezultat i gjunahëv tonë, o vlazni. Ma djesh transmitu një rast tjetër, nga Hasan el Basri, Allah e më shirov, një djetar i madhi këti umeti, thot ka arë një njeri të Hasan el Basri dhe i është anku. Ka thonë qieli nuk pëlqen shi, fatësira po mbretëron tek ne. Çfarë porosi i ka thonë Hasan el Basri? Istaghfirillah. Ka në kërkaj falje Zotit. Ka se kjo fatësi është rezultati gjunahëv. Pastaj thot ka ardhi i dyti dhe i është anku për varfëri. Hasan el Basri i ka thonë istaghfirillah, thot kërkoj falje Zotit, se varfëria si vështërsi që të ka ardhur është si rezultati gjunave tua. Pastaj thot erdhi treti dhe i tha se nuk kam fëmijë. Gruaja ime nuk lind fëmijë. E porosi dhe i thot istaghfirillah, kërkoj falje Zotit. Pastaj thot i erdhi katërti dhe i thot, unë e kam tokë, po toka jem, s'po ma banë bereqetin. I thot Hasan el Basri, istaghfirillah, dhe të kërkoj falje Zotit. Dhe të pranishmit u çuditën me përgjigjen e Hasan el Basris, ndaj këtyre që erdhen dhe e pyetën për katër çështje të ndryshme, ndërsa përgjigje e njëjtë. Dhe i thanë, si është e mundur kjo? Thot, unë asgjë nuk thash për vetes tem. Gjithë këta e ka thonë Zotin në Kur'an, kur i përshkru në fjallët e Nuhit a.s. ku thot, fekultu staghfiru rabbekum innehu kane gaffara, thujo nu ti popullit tanë, bini stighfar Zotit ju, nga sa aj është falë si madhë, aj falë shumë. Pastaj thot, jursilis sema'a aleikum midrara, dhe pastaj thot, aj bënd që t'ju bje shi nga qjeli me bolikë, wa yum dit kum bi emualin wa benin, dhe a ju ban që ju të keni fmi dhe evlad dhe të keni pasuni, wa je gjallë kum gjennatin wa je gjallë kum menhera, dhe ju ban që ju të keni kopshtet mira dhe të rjedhin mes ty në lumej. Si rezultat i kujna gjithë këto mirësi, fe kultu staghfiru rabbekum, thuj bëne istighfar Zotit ju, bini istighfar për gjunohet që i kini bon. Do të kejtë këto shajcekëm jenë vështërsi që neve gjitha në për, gjithë në për cili. Thatësia, varfria, mos furnizimi me fmi, e kejtë këto që kau cekën, jenë vështërsi që neve në për cili. Për qëfar arsye, rezultati më katëv tona. Për këta përgjigje e Hasan el Basris ishte, kërkaj falje Zotit tanë. Nga se kur kërkon falje, fshien gjunahët e tua, zbardhët zemra jote, e shë realitetin. Pika e tretë është, mëkatet e bën njeriu që t'i ngushtohet jeta në këtë dunja, dhe t'i ngushtohet jeta në botën tjetër, në ahiret, Allahu na rujt. Nëse ne ndalemi dhe analizojmë këtë punë, e shohim se në këtë dynja, ata cilët nuk kanë besim dhe nuk kanë frikë Zotin, pa marë parasysh pasunin që e kanë, pa marë parasysh gjana që i zëtërojnë, prap nuk janë të knaqën, prap kanë probleme, prap kanë telashe, prap nuk janë rahat, nuk janë qetë, edhe nëse kanë palate, edhe nëse kanë vetura milionëshe, edhe nëse kanë pronat mëdha, për çfar arsye? Nga se zemra tyre është nxinj, o vllazni. Dhe drita e uzimit të shut e këta. Për këta Allahu në Kur'an ai përshkruan një gjendje të atij i cili rinxhallet duke qenë mos falendërues ndaj Zotit, ku thot:
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. E ai thot që ja këthen shpinën uzimit tim, ai thot do të ketë jetë vështirë në këtë dynjo. Nuk ka për qëllim këtu Zoti ka me rënu si fukara, jo ka me pas pasunime miliona nështa, e ka me pas, e ka me pas gjithë shka. Mirë po jeta e ti ka me qenë ngushtë, gjokse i ti gjithmonë ka me qenë ngushtë. Për çfarë arsye? Se ja ka këthy shpinën urnit Zotit. Thot u nahshuruhu jaumen qiyamet i a'ma. Përveç kësaj, thot, në ditën e kiametit kemë me rinjallë dë verbër. Subhanallah. Këtë botë ka pa. Në ditën e kiametit, thot Zoti, kemë me rinjallë dë verbër. Ai ka me thonë, kale rabbi lime hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ka me thonë, o Zoti jemë, për çfarë arsye ti më ringjallë mu në këtë botë verbër, kur unë kam qenë prej atyre që në dynjo kam pa, sytë e mi kanë qenë në regullë. Përgjigja Zotit do tjetë, kale ke dhali ke etet ke ajetu ne fenesite ha, fe ke dhali ke ljo me të nëse. Qështu thot kanë orë ty argumentet e mija sa ke qenë dynjot, dhe i ke harrua ta, dhe i e shtirë para atyre si i verbër, ke parë alisht, po zemra jote s'ka po. E ke po Kur'anin, do shta i ke dëgjua jetet e ti, argumentet e ti, po para tyre i eshtir, sikur me qenë i verbër, sikur me qenë i shurdhur. Dhe si rezultat i kësaj, Allahut ka bo, që realitet i kësaj me qenë në hiret i verbër. Mës me po, dhe qysh i ke harru Allahut, thot, a jetet tona, argumentet tona, ne sot kem harru, thot, këtë dynja. Jo pse Zoti madhnum harron. Mirë po kjo anashkalim ndajti është i qëllimshëm nga ona Zotit madhnum. Wa kedhalike nadzi men asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih. Dhe kështu thot ne e bëjmë çdo njanin i cili shitet i verbër para argumenteve tona. Wa la adhabul akhirati ashaddu wa abqa. Dhe se dënimi i botës tjetër është shumë më i rrept dhe është i përjetshëm. Për këta besimtarit duhet me pas kujdes. Me qenë prej atyre që ishe argumentet e Zotit në këtë botë dhe me u largu mëkatëv, se pa u largu pej mëkatëv nuk mund është me i pa këtë argumente, dhe kështu me qenë prej atyre që para Zotit rinjallet, duke parë dhe duke qenë prej atyre që Allahu i madhnum e falë. Dhe pika e katërt dhe e fundit që kam zgjedhë për këtë hutbe, prej pasojave të mëkatëv është se e bën njeriun me i gjyku gjanat mbrapsht. Dhe kjo është shumë realitet të na, u vllazni. Dhe këta dëgjone me vëmendje. Si rezultati gjunave që ne i bojmë sot, dit e nat, është se ne nuk muj me gjyku drejt ndaj gjanat, nga se zemra ersohet prej tyre. Dhe këta na i ka sharu vetë pejgamberi a.s. me një hadith ku ka thonë, do të paraqiten fitne dhe sprova për zemrat dhe do t'i rrethojnë ato. Se cila zemrë që merë prej saj, do të pej kësaj fitne, pej kësaj sprove, pej këti gjunohi, do t'i vijet të pejgamberi a.s. një pike zezë kësaj zemre. Dhe sa të vazhdojnë kështu me mëkate dhe duke morë sprova, thot zemra e ti vazhdon me u bo me pik të zez, deri sa të bëhet komplet e zez. Ndërsa ajo zemër, thot pejgamberi a.s., që e kundërshton këtë fitne dhe i kundërshton gjunohat, asaj i vijet një pik e bardhë, dhe vazhdon t'i vijen pikat bardha deri sa të bëhen zemrat dy lloj. Zemrat të zeza dhe zemrat bardha. Kështu i ka ndarë pejgamberi a.s. Dhe pastaj thot, kjo zemra e zezë nuk nje ma mirësi dhe nuk kundërshton ma mëkat. Do të kur zemra e një robit arrin këtë kategori nga gjunahët e shumta, do të kur të nxihet komplet, atëherë ma nuk nje çka është e mirë dhe nuk nje çka është e keqe. Dhe të mirën e gjykon si të keqe, ndërsa të keqen e gjykon si të mirë. Dhe për me kuptu këta, po e marrë mi një shembull shumë tjeshtë. A e keni pa disa prindë sa të çuditshëm janë?
Fëmija i ti ndështë është për fëmijëve më devijum. Ka lakuritësi nësë është femër. Ka orarë që të regullum. Del mbramje këthejet mëngjes. Konsumon duhan. Ma djenë shumicin e rastëve sëtë konsumon drogë. I bën tonat zezat. Del bën zina. I fyën tjerë. Nuk silët mirë me fqinë. Gjitha i bën këto. Pse si ka gjyku gabime ato maherët? Zemra e ti o nëzini o vlazni pe gjuna. A i nuk ishe ato të këtia, ishe të bardha. Pi alkohol eshe bardh. Pi drog eshe bardh. Bën zina eshe bardh. Vjen qika në tret natës, bardh eshe ato. Momentin që janis me bën namaz, eshe zi. Pse zi? Se këtu është zi. Zemra. Allah i narujt me bën me mnu shami, kalët shpia. Se zemra ti është nëzini. Ma dje një rast ma ka kalzu një hoqë për miqasit tina, për dy djem, baba thot i ru në dejnë mëngjes, a pe falin sabajna jo. Para me ndoni ku kem shku, o vlazni. Si rezultati kujtë është kjo? Vallahi edhe billahi, si rezultati gjunahëv tona. Kur ato e përfshin zemrën, e rrethojnë zemrën, që shka thonë pejgamberi a.s. a je bat zi. Edhe ma nuk shë pun të mirë dhe nuk kundërshton pun të keqe. Pës lejojmë që zemrat më në arën qëtë kategori. Që pun të mira me i po keq dhe pun të këqia me i po mirë. Në vend që i mu gëzua i prind që fëmija ti u dhëzu, a i poterën më të ma dhe e banë pikrish që atëherë kur fëmija i ti u dhëzot. Allah i narujt. E lusim Allahën që zemrat tona mës t'i banë t'ila. E lusim Allahën që t'na largon neve dhe familje tona pe gjunahë dhe t'na ban prej atyre që i përulem i Zotit ton me namaz, agjerim dhe pun tjera dhe kështu kur dalmi para Allahut manum t'jemi prej atyre që e meritojmë mëshirën e ti dhe t'na fus gjennetet e ti cilat i ka përgatit për besimtarët.